Bien të gjitha akuzat për trafik droge në bashkëpunim dhe grup të strukturuar kriminal mbi të cilat prokuroria kërkoi që ish ministri punëve të brendshme të dënoi me 12 vite eqilirie. Sajmir Tahiri nuk do të bëj asnjë ditë burg. Pas 2 viteve hetimeve nga nëntori 2017, gjykata për krimet e rënda rrëzon të gjitha akuzat e ngritura ndaj ish ministrit të punëve të brendshme Sajmir Tahiri dhe dënon vetëm për shpërdorim detyre, një vendim për të cilit ai nuk do të bëj asnjë ditë burg. Pas një seance maraton të nisur për orës 9 të mëngjesit të sentes e deri afër mesnatës, gjykata dënoi Tahirin me 5 vite burg për këtë akuzë të re që në gjuhën juridike quhet kualifikim i veprës penale, shpërdorim detyre. Por me gjykim të shkurtuar, dënimi ulet në 3.4 vite burg. Edhe këtë vendim gjykata vendosi ta konvertojë në 3 vite shërbim prove, periudhë në cilën ish ministri nuk duhet të kryej asnjë vepër penale. Po ashtu, për 5 vite ish ministri Tahiri nuk duhet të ushtrojë funksione publike. Por teksa ish ministri nuk do të bëj asnjë ditë burg, ish drejtori policisë së Florës, Jael Çela, u dënua nga gjykata e krimeve të rënda me 5 vite burg, që ulet në 3.4 vite burg për shkak të gjykimit të shkurtuar. Gjykata përkohërisht vendosi një deklarim një pajtor të pandirë Sajmir Tahiri për vepër penale për shpërdorimin të detyrës, të parashikuar nga njëri 228 i kodit penal dhe dënimin e tij në 5 vjet rrugë. Deklarimin i papajshëm të pandirë Sajmir Tahiri për vepër penale të grupit të strukturuar kriminal, të parashikuar nga njëri 334A paragrafi 2 të kodit penal, pasi nuk provoj që i pandirë e ka kryer vepër penale që akuzohet bazuar në njëri 338 pika 1 gërma 2 të kodit për vjesë të natë. Në pas të njënit 406, paragrafi parë të kodit për vjesë të natë, të pandurë se e një të gjiri, për shkaf të kimi të shkëtuar, i ullet një prej në dërimi, një burgim, dhe në nërë për fundimisht në 3 vjetë e 4 muaj burgim. Bazuar në njënit 59 kodit të natë, në operohat për zullimi i vojtë e sëshmimit në burgim për pandurë se e një të gjiri dhe vëllin e din pro për një afat për 3 vjetë, në kusht që gjatë saj kohë të mos kryej vepër tjetër penale. Prokuroria kërkoi javën e shkuar dënimin për 12 vitesh burgim që zbriste në 8 për shkak të gjykimit të shkurtuar, duke akuzuar ish-ministrin për 3 vepra të rënda: trafikim i narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, grupi strukturuar kriminal, krye e veprës penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Por gjykata rrëzoi këto akuza duke vlerësuar se nuk kishte prova që të mbështesnin këto akuza, por se ato ishin të mjaftueshme për të dënuar zotin Tahiri për shpërdorim detyre. Në vendimin e arsyetuar të gjykatës, në analizë të gjithë provave të paraqitura nga prokuroria, nuk rezulton asnjë fakt që të përfshijë ish-ministrin në trafikun e drogës dhe bashkëpunimin me grupin kriminal të Abilajve, kryetari të cilëve është Mojsi Abilaj, i arrestuar dhe në gjykim në Itali. Po ashtu thot gjykata, në arsyetimin e saj, pas përgjimeve dhe të prokurisë italiane, ku Abilajt diskutojnë për dhurata që do t'i japin ministrit, çmohet fakti se nuk ka prova të mjaftueshme për të lidhur këto dhurata apo shuma monetare se do shkonin tek Tahiri. Dhe në këtë rast, gjykata çmoh se nuk ka prova, thuhet në vendimin e arsyetuar, por vetëm indicie se Sajmir Tahiri ka njohur dhe bisedon me personat e përfshirë në këtë grup kriminal Habilej. Pashtu, sipas gjykatës, për krimet e rënda për një peshkareç Fatima, të kapur në vitin 2015 në Itali, zyrtar të lartë të shtetit dhe të policisë në vendin ton, nuk kanë vepruar për të paranaluar që nga Shqipëria trafikun e drogës për shkak se lënda narkotike u kap në Itali. Guardia di Finanza në raportet e saj thoshte se vendi ka qenë kanabizuar dhe sipas vendimit të gjykatës, zyrtarët apo ministri i brendshëm në atë kohë, Sajmir Tahiri, nuk ka ndërhyrë për paranalimin e trafikut. Një tjetër arsyetim që gjykata mbështeti ishte edhe shitja e makinës tek kushërinte e tij, Artan Abilaj, vëllai i Mosi Abilajt, pa hequr me letra pronësinë nga automjeti që shiti. Si t'ia bëj për të gjithë kushërinjt idiot në fis, duhet të mbaj përgjegjësi, ishte pyetja që ngriti ish-ministri i brendshëm pasi priti gjatë në gjykatë për të mësuar vendimin ndaj tij. Edhe për të, ky ishte procesi i shekullit, por që siç Tahiri tha, u katandis kokoshi një thel. Teksa e përlemëroi se do të apeloj vendimin e gjykatës, ish-ministri tha se kjo është vetëm maja betejës, asgjësh dot, asgjë dot. Mu duk një gjë e tipit, je i pafajshëm, por s'kemi këllqe të ta themi. Unë 2 vjet jam hetuar si trafikanti më i madh i Shqipërisë, ç'a t'ju them? Jam hetuar si pjesë një grupi kriminal që kanë bërë trafik droge. Sot gjykata më thot, nuk e bër trafik droge, por me që kushërinjt pas kanë përdorur emrin tim, unë kam shpërduar detyren. Betejë ime sapo ka filluar ishin fjalët e tij të para. Tre gjyqtarët, Flora Haredinaj, Ardit Mustafaj dhe Rena Gjoka, nga ora 11:30 kur tërhoqën për vendim deri në orën 21:30 të darkës qëndruan në dhomën e këshillimit derisa dolën me vendimin publik që në gjykatë pritën dhe mbështetës të ish-ministrit të punëve të brendshme në një nga gjyqjet më të bujshme. Seanca gjyqësore u ndoq nga përfaqësues të ambasadës së SBA-ve në Tiranë. Dhe pse i ran të gjitha akuzat e prokurorisë, Sajmir Tahiri ishte i bindur se dënimi i gjykatës ishte absurd dhe për këtë vendimin do të apeloj. Ai tha se nuk mund të mbajë përgjegjësi për çdo idiot në fis që përmend emrin e tij
duke shtuar se do të rilexojnë vendimin e gjykatës për të kuptuar më shumë lidhur me këtë vendim të marrë. Sajmir Tahiri, pas vendimit të gjykatës së krimeve të rënda, i emocionuar u shpreh përpara mediave se vendimi i gjykatës ishte absurd, ndërsa shtoi se edhe pse asnjë akuzë prokurorisë nuk u vërtetua, përsëri u shpall fajtor. Me sa kuptova, nuk jam gjykata më tha që nuk jam kriminal, nuk jam trafikant, nuk jam pjesë një grupi të strukturuar kriminal, po me gjithë sa kushurin mi kam përdorur emrin tim, atëre unë kam shpërdoruar detyrën. Domthonë më lini ta përtyp se më duket një domthonë as qesh dot as çaj dot, po nesër po ju ftoj që të ndajmë bashkë këtë mendime, po ku di unë më duk një gjë e tipit të i pa fajshëm, po s'kemi këllqe të ta themi. Kështu që, ja, prisni deri nesër, unë nesër do komunikoj me mediat, kështu që më vjen keq që nuk ju përgjigjem dot më shumë se sa. Ish drejtori policisë së Vlorës, Jael Çela, është dënuar nga gjykata e krimeve të rënda me 5 vite burg, që ulet në 3.4 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar. E ndërsa për Sajmir Tahirin u konvertua në shërbim prove për Çelën, jo, i cili është ende në kërkim. Gjykata vendosi që të rrezonte akuzat për grup të strukturuar kriminal, kryerje të veprave penale në kuadër të grupit kriminal dhe trafik droge, për Çelën duke dënuar vetëm për shpërdorim detyre, ashtu si Tahirin. Gjithashtu, Çela pas përfundimit të 3.4 viteve burg nuk duhet të mbajë asnjë funksion publik për 3 vite.